Na jena përmi 50 vjetë këtu në për Bujanoc. E kena me gjizë, me mish gjeks edhe me spanaq. Kurkun se bojnë me gjeks, veç te na. Që 27 vjetë jena këtu, me burektori, me baba e ka nis, edhe tona na e kena vazhdu. Na jena përmi 50 vjetë këtu në për Bujanoc, kena punu përpara me kuzhinë, tona e kena qelë burektori. Që 27 vjetë jena me burektori. Na vimi Dragasht, një katun të Dragashi, emri Radesh. Puna është shumë rëndë, si cili se punoj qatë punë. Gjithë ditë je zonë, gjithë ditë je në tavolin. Do të me punu, pi shembull, pi 3-4 sabale deri në kësa ka punë. Për ditë ka 12 saat. Me shitje deri në 12 një. Tona jena të përgatit për nesër. Pi 4 sabale ka hazër bureki deri në 1-2 ditë. E kena me gjizë, me mish gjeks edhe me spanaq. Gjeks, me mish gjeks është. Pa kurkush se bojnë në për, kurkun se bojnë me gjeks, veç te na. Pa hile jena të punu. Drejt, mushteria për këshur shë e qesmi, qysh e qesmi, qeka. Pa që tu veç kryp edhe ujë shkoj, te, atje po shkoj në edhe, atje ka aditivat, shë s'ka te buki. Që tu veç kryp edhe ujë. Jo, njerë jo. Ama si të ka nevoj, po shkoj me atje, me qelë do një. Pse jo? Kush do me punu, bujru me marrë zanatit e na. Që, mesazhi për rinia edhe me pas, pse me shku jashtë, kur ka edhe këtu me jetu.